e kapitenit kombëtares dhe dëshirën e zjarë të kapitenit Napolit për të kaluar në avantazh skuadrën e tij, cili do të jetë heroi, do ta kuptojmë pas pak sekondash. Insigne përshëndrohet, vendos të jetë një vështrim Berishës, ndoshta për të kuptuar ndonjë lëvizje të tij. E merr me qetësi Insigne këto finde. Goditja e tretë Berisha! Fantastik, portieri shqiptar!